Egnatia dhe Bylisi vinë sot në këtë ndeshje me ecuri krejtë ndryshme, por me dëshirën e madhe për të marrë 3 pikat, me njërën që do të blindojë vendin e saj në zonën e kupave të Europës dhe tjetrën që fitoren e ka jetike në situatën ku ndodhet në fundin e tabelës. Do të nisë me 1 minutë heshtje pikërisht në nderim të vëllait të Flamur Ruçit me shoqërit Bylisit, i cili humbi jetën 2 ditë më parë. Të gjithë futbolistët që dhënë lule përpara portretit të Marigjen Ruçit, vëllait të mesfushorit Bylisit. Shahini, i cili vëshëllën dhe shumë dhe merjet kjo sfit në Egnatia Arena, i cili është sot në stol, është rikuperuar nga dëmtimi. Fernando prodhon portën këtu, lërë kuadratit. Shërbimi i tij drejt qendrës zonës, janku pozicional sërish Musa. Arkimin zonë shtyllën në dytë dhe çfarë humbet Lila! E pa besueshme, tërësisht i lirë, i harruar, pas shpinës e mbrojtjes, vjen dhe humbet këtë mundësi, Bleder Lila. Emiliano Musta, provon krosimin, i del pak me fat Fernandos, që provon da kthej drejt portës. Vjen ergimi Fernandos, Malota, nuk o detë dhëtë në pasë, Camaj, qëfar shpërdëron? Prava Ruçi për dhe Loran, provon me të majtën Loran. Pak mbi port. Tek Lila Zeynullaj, më Lugja, i mirë këtë korridor për Lilën. Fantastik provon gjithë, Camajn. Camaj është po ashtu në zonë. Vertikalizimi për Camajn, që nuk e kontrolon si ç'duhet. Fernando provon shtyp për para. Në të majtë është Musta. Fernando provon portën, qëndrore, nduar të Aldo Teqes. Vjen mirë Trumçi, provoj shërben dhe Sherdakun. Ruçi tashmë provon nisë Luis Kaçorin, pozicioni është i rregullt momentalisht Kaçori vetëm për portierin, Luis Kaçori provon parabolën, ndalet nga Alen Sherri. Vjen aksioni sulmues, ai krosim në zonë, kutina me kokë e Delarge, ajo prekje e Aldo Teqes. Afrohet dhe Zeynullaj, është Jackson provon erkimin, nduar te Aldo Teqes. Kaçori provon nisë me njëherë Felipe Souza në sprintin e tij tashmë. Ka vetëm gogjën pranë Felipe Souza, përball portierit Souza, mbi kuadrat, por ka pasur një pozicion pa rregullt. Felipe Souza në krahun tjetër. Ka fituar ritëm sfida Felipe Souza, shumë mirë kundërshtarin Souza. Goditja e tij e ulët, e lehtë, nduar ta lënë sherrit. Provon gjej sërish Redon Mihanën. Dueli me Trumçin, krosimin zonë. E goditja e Delarge pa besueshme. Çfarë ka humbur? Egnatia, ndoshta mundësia më e artë e kësaj sfide. Më pas, James më shpejt mbrini parit e këtopi, ka përball Muçollarin, provon të rakojnë zonë, e goditje e Redon Mihanës. Pak larg kuadratit, rezikon sërish Egnatia. A, Felipe Souza ka pranë Maçollin, Felipe Souza le për Maçollin, shojmë, Maçolli, ndalet nga sherri, çfarë mundësie? Mundësi artë për Bylisin. Provon Egnatia tashmë me një kundërshtim në krahun tjetër. Ka një futbollist të shtrirë por loja vijon. Fernando vjen arkimin zonë. Del Teqa. Fantastik më pas. James provon me këtë parabol. Gabon tërësisht. Edhe një pito të ishte e vleshë. Shikoni këtu Felipe Souza. Aqimene është i lirë shërbeja tashmë. Aqimene. Çfarë mundësi ka i vetëm me portierin? Aqimene. E ndaj sërish sherri e pabesueshme. Më pas Felipe Souza. Sërish sherri. Vion aksioni, goditja e Ruçit, shkollorria 0 Banja Bylisi, minuta e 92, shënon pikën e Shahi në ndoshta sfiden më të vështirë të karrierës. U nda nga jeta vëllajti 2 ditë më parë dhe ai gol pa dyshim që dedikohet për të Flamur Ruçi, sa i bukur është futbolli, sa emocionues, edhe për tila raste. Është pikërisht ai që jep fitoren momentalisht Bylisit. 0-1, çfarë ndeshje kemi përjetuar, emocionet pa fundme, me të gjithë futbolistët, stafin që shkojnë të gaji dhe dedikimi, ishte shumë leti kuptueshëm, që vendosit luan dhe titullare, sot me shëritin e kapitenit dhe gjengolin. Të ndjekim dhe njerë, Aqimene, e ndali fillimisht, Sherri edhe ndaj Felipe Souzas, më pas Ruçi me atë goditje në poshti këdo që kishte për para. Sherrin dhe tre fanilat bardha, askush nuk e ndali dot goditjen e ti me djathën.
0 me 1 Bylisi. Jemi me flamur Ruçin, Ruçi fillimisht nga gjithë stafi Oversport, shumë ngushëllime për humbjen e vllajt. E thash edhe në koment ndoshta në ndeshje më të vështirë të jetës, shënon, vendos fitoren dhe dedikimin për vllajin. Shumë faleminderit si fillim, jo juve dhe të gjithë ata që më kanë mbështetur, sepse ishte një ngjarje jo e lehtë dhe të gjithë kemi përjetuar. Si unë, si familja ime, si ekipi, si të gjithë shokët, dashamirë, si të gjithë. Sot më kanë ndihmuar ai nga lart dhe golin ja dedikoj atit. Një gol shumë i rëndësishëm dhe për Bylis, sepse riktheja tek fitoria që nga fundi i shtatorit. Jam shumë i lumtur për golin, por gjithashtu jam i lumtur dhe për 3 pikët, sepse vinim nga 10 ndeshje dhe kishim marrë vetëm 1 pikë. Bellaj, më në fund vjen fitoria, një fitore frymarrje, sa e rëndësishme ishte kjo sfidë. Si fillim duhet të jap ngushëllim familjes Ruçi për humbjen e njerëzit më të shenjtë të familjes së tyre. Duhet të jenë të fortë se jeta vazhdon dhe këtë tregoi dhe djali i tyre sot, që dha shpirtin në fush për të bërë një gol që t'ja dedikonte vllajt të humbur, dhe kjo është si shembull për të prur në jetë, jo në futboll. Se humbi njeriu e ti më të dashur dhe ditën tjetër ishte në servitje, se donte të ikte atë stresin, donte të mërzitjen dhe këtë e shpreh edhe në fushën e lojës. Edhe për këtë nuk kam fjalë t'i them atij djali. Ju uroj më të mirat, se jeta vazhdon, është i ri dhe dhimbjet i kthehen në forcë. Sa për lojën, ishte një fitore e merituar, nuk mund të them se kemi bërë shumë gabime, po me stilin e lojës se si erdhën të luanim, ndryshuam atë taktikën tonë, thamë të luajmë mbrapa, mos rrezikojmë, të mbajmë sa më larg zonës dhe të ikim me kundërshtim. Pjesën e parë nuk e realizuam, por pjesën e dytë me zëvendësimet që u bën, dua të them se ndihmuan shumë si nga ana defensive po edhe ofensive. Prap, nuk jam i kënaqur shumë me lojën, se kemi bërë gabime jashtëzakonisht edhe mbrapa, po edhe para, se nuk falen çdo ndeshje të humbim gol. Duhet jemi më të përgjegjshëm edhe më të qetë kur dalim para portës, se kemi shpërdoruar 4 topa, të cilat 4 raste të cilat duhet të ishte një gol. Nuk duhet të presim gjithmonë të vinë nga zona e dytë. Kur je ballë për ballë, portierin duhet të përfundosh. Megjithatë, e mira ishte që fituam dhe na dha këtë 3 pikë për na dha një frymarrje, na dha oksigjen për në vazhdimësi dhe të besojmë tek ajo që ne kemi vënë. Duro, pacienceri është shumë mirë, mundeni sot në shtëpi, çfarë nuk shkoi siç duhet? Sigurisht që vini pas një ecurie pozitive, por futbolli i ka këto, i pranon. Edhe sot nuk kishte problem kështu euforie. Unë e kam thonë që diferencat në futbollin shqiptar, në qovë se nuk përqendrohesh, ti marrë seriozisht çdo ndeshje, çdo moment, edhe mund të goditesh. Përse për këtë lojës kam mendimin që është normale që ne dominuam gjatë gjithë ndeshjes, kishim 3-4 raste pjesën e parë, nuk i zgjidhëm, sepse pastaj këto ndeshje bëhen shumë të vështira, me një Bylis që është normale, ishte gjithë në gjysmë fushën e saj, dhe pritshin momentin. Përsëri 2-3 momente në pjesën e dytë nuk shënuam, dhe në këto raste është frika, sepse është një skuadër që ka kundër sulmin e shpejt, në fund u ndeshkuam.